ndaluar të tësing. Jemi në serin e emisioneve që në thelb kanë rëfimet dhe personazhet e veçanta të historisë së re të Kosovës. Sonte do të flasim për pajtimin e gjaqeve, lëvizjen që mori për masat jashtëzakonshme në Kosovë në vitet 90-ta, për pajtimin e gjaqeve që ishte diçka që e papame, pra gjitha të tubime, gjitha të njerëz që falen gjaqet për hir të një kauze të madhe kombëtare. Sonte kemi dy personazhe shumë të veçanta, është Hoxha Xhevat Kryeziu, mirëmbrëma Hoxh, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Është Dom Lush Gjergji, mirëmbrëma Dom Lush, mirë se erdhët. Mirë se gjeta, faleminderit. Ju keni qenë dy prej prizve, pra ndoshta më të famshëm që jeni marrë me këtë aksion. Kishë interesu një pyetje për të dytë, pra njëjta. Si u përfshit në këtë aksion, pra aksionin e pajtimeve të gjaqeve? Pajtimi i gjaqeve ka qenë një nevojë e kahmoçme, por është aktivizu pikrisht në vitet e krizës, në vitet e vujtjes, dhe ideja ka lind prej studentve të burgosur në burgjet e ndryshme atëherë serboslave, ata me një intuit të jashtëzakonshme e kanë pa gjendjen se si po zhvillohet dhe kanë thënë shteti na dënon, na burgos, na vret, na pengon, e gjithë çka bën, ne s'kemë çka bëjmë, s'mund të hakmerremi. Pse nuk po i nderojmë atëhere viktimat e dhunës të presionit dhe nuk po e bëjmë një pastrim apo katarz shpirtërore që ne t'i themi vetë vetës dhe popullit tonë se trimnin vllaznin nuk ka. Dhe pse nuk po e bëjmë një levizje e cila do të mirej mënyrë specifike me këtë gjë. Si tri të reja, ata s'kanë pas të qartë fizionomien çka duhet të bëjnë, si duhet të bëjnë. Por ju kanë drejtu atëherë edhe sot Institutit Albanologjik, dhe në Institutin Albanologjik kanë qenë dy krerët tanë karizmatik, kisha thanë televizjes e pajtimeve të gjaqeve, profesor Anton Qeta dhe profesor Zekeri Cana. Ata e kanë njoftë ma tepër zeqen, si që kemi thanë në Zekerien, dhe i kanë thanë, kemi alë, profesor, kemi mëndu... Pra studentët kanë shku të, po, të instituti, për me taku, Zekeri Cana ka qenë me njohë. E kanë taku Zekeri Canën dhe i kanë thanë pëse kanë ardhë. Po. Ne në burgë, s'kena pas që ka me ba, na kanë ra, na kanë sharë, na kanë fyje, na kanë burgos, na kanë bërë të tonat zezat, e aty s'ki që ka bënë tjetër për posë mendo. E në mendimet e tona kanë thonë, veç nëse s'dalë gjallë, se për ndryshej do t'i thamë popullit të tonë, hajde burra një herë e për gjithmonë të hekim të keqen, të flakim urrejtjen, se në myti është një barë shumë shekullore e jona. Zeqa, dritë pas, me një herë ka thonë, a, për këtë punë, unë jam historian e di, janë e krejpë, po e kemi në krye mjeshtrin këtu, Anton Qetën, i cili është marë gjithë jetën me studime të folklorit, të thashëthanave, të pasurijes gojore, traditore të popullit. Edhe atër kanë shkue të Antoni bashkë me profesor Zekerica dhe i kanë tregu kështu. Kështu ka lindë në mjërë spontane zanafilia e asaj. Unë si prift, besoj se edhe vlau im Hoxha do të tregojnë se si, me Basër Anton edhe me Zeqën jam njoftë edhe para kësaj. Dhe kemi pas një loj bashkëpunimi sa ishte e mundshme, se ishte sistemi i monizmit, atëherë me të padi kush me Priftin ose me Hoxhën ishe i njolosur, i etiketum, si armik i popullit, armik i sistemit. Me gjitha te, unë kom pasë një mardhonje të shkëllqyshme, edhe me njënin edhe me tjetin. Me Anton Qetën, për arsysh se mirësha me studime dhe botime rreth në Nëstereze dhe tekste tjera, ja ishte një njëri i etëshëm dhe i uritur për tekste. Sa herë me shifte, thoshte, a ke diçka ndorë, a ke botuë diçka, a ke shkruë diçka. Zeqa, si historian, i mirë fillt, kishte një kujdes
të jashtëzakonshëm për historinë, sidomos gjatë Jugosllavisë së vjetër, perëndurisë serbo-kroato-slovene, pastaj ndryshime që kanë ndodhur. Kështu që Antoni më një herë më tregoi me rastin e parë, pas këtij takimi, tha, jemi ka punojmë rreth një projekti. E kam përqafu, si ta kisha prindin babën tim për para, dhe i kam thënë, kjo është ide, edhe kjo është një frymëzim vetëm i Zotit. Moti, mendojmë se çka dhe si të bajmë, por nuk e kemi bënë, se kisha katolike, besoj edhe bashkësia islamë, gjithmonë janë a marë me pajtime, po ta bajmë një levizje gjithë populore. Si përfshim të gjithë. Edhe ndodhi. Hoxhë, ju si u gjendët, si u përfshit ju, ju keni qenë, ma tregut këtë liber, që ka dalë tash në botim, pra keni qenë shumë i ri, atëherë, pra diku 33 vjeçar. Dhe shkendijat e parë të lëvizës pajtimi gjatë që ishin rinje studentore. Dhe ata filluan këtë aksion, këtë mision shumë të shenjt, shumë të nëshëm, mision human, njerëzor, fisnik, kombëtar. Dhe ata ishin të ri, ishin pa përvoj, dhe shu që kanë pas nevoj për kraje, për bështetje, për bashkëpunim, edhe se potenciale dhe dënë lushi, atëre kanë marë, për shumë në institutë kanë marë përsër Anton Gjetën, Zekria Canën, pas taj njënë themelu dekt në për komuna. Dekt e levizis. Dekt e levizis, po. Edhe për shumë Malishev, u themelu dega Malisheves, edhe rinje studentore atërë më kanë poftes, apo vim në një mu, të e pa angazhimin tim, edhe vullnetin tim, edhe me gjithë dhe që e kompanu, edhe pe asaj dite, që nga data 18 mars, të vitën 90, deri sa nga një moment nuk jemi ndalu, pra vazhdojnë edhe sot e kësaj ditë? Të jeri më bramë, pramë isha një rast. Ja, rritet me pajtu? E kemi më procese, mërëna javët do të pajtuat. Bje fjallat, kur ju fillut, pra, këtë u përfshit në levizjen e pajtimit gjaqëv, a dinit se sa rast e ishin, pra, gjakmarjes në komunën e Malisheves, apo fillut me hullumtu pastaj? Ne kemi qenë një grup dikun rrëth 35 veta, dhe rinja studentore kanë bërë punën mrekullueshme në për teren të marë dhanat se ku ka hasmeri, ku ka gjaqe, ku ka ngatrese, ku ka plak, ku ka mos marveshje, edhe ta i bishin në shilë dhe bëmë një seli aty, edhe gradualisht të ishë fletu rraset, të i parraset, të i angazhu, do njerë 2-3 ekipe, edhe shtu gradualisht kemi arrit. A ju kujtojtë sa rraset kanë qenë vitet 90, apo në vitin 90 në komunën Malishevës? Në komunën Malishevës dikun i kena pas, dikun rrëth 35, 6, 6, rrëth 20 rase, një një 2 rase, akome se në përfundu, gjitha tjere t'i kena përfundu, deri në kuvendin në Buavecit, deri me 26, për vitin 90. Që ka qenë një kuvend shumë i madhë. Do më lësh, a kini, pra, a rritet me kuptu pas taj se sa ishte kjo plagë e madhe? Pra, a mund flasim edhe me shifrë, ndërshta që me ditë edhe njerës që nga shikojnë, ndërshta shikus, njerës të eri që nuk e mbojnë mend atë periudhë, për me po parasysh se qëfar realisht, qëfar problemi madhë ka qenë kjo për popullin e Kosovës, me gjithë këto gjaqe dhe nga tresa që i kishin mrena shqiptarët e Kosovës. Erdhëm të argumenti edhe profesor Anton Gjeta, edhe profesor Zekeria Cana, edhe njerës me përvoj me dije shumë matë madhe se ne atëhere, kanë mendua se është një dukuri shumë a e vokull. As kush s'ka mendua se në popullin tërën shqiptarë ka atë shumë nga tresa, ka atë shumë hakmarje, gjakmarje e tjera e tjera. Dhe me thonë, ne e kemi kryuë këshilin qëndror me selin e Prishtin, pastaj i kemi kryuë këshilet komunale dhe rejonale, dhe këtu fuqia bardhëse dhe frimzuse e gjithë kësaj kanë qenë të rritë. Të rritë të rejat kanë punun në të ditë, ka qenë koha e fështirë për levizje, gjithmonë kemi qenë në supervizion, edhe ditën edhe natën në kanë përcjell policia serbe, në kanë përcjell shpionet, edhe bashkëpunëtorët shqiptarë, fatkeqësisht. Mirë po, kur rinia e mori me zemër këtë qashtje, dhe kur krerët tanë, si të mos profesor Antoni, me Zeqen, por edhe me gjithë tjertë, me Ramiz Kelmendin, me
shumë persona Azem Shkrelin me Bajram Kelmendin. Pra ishte, e shumë, oh, i kanë fakt e intelektualve, e shkrimtarve, e studiusve të Kosovës. Çka kemi bënë? E kemi kriju një ekip shumë disiplinare, ose interdisiplinare, në të cilën nuk ka qeni përja shumë askush. Shkrimtari, krijusi i çdo profilit, njerëzit të shkencës, të kulturës, të artit, të fesë. Prandaj, suksesi i Levizës ka qenë prikish këtu, se ne ju kemi dhanë hapsirë njerëzve që kanë pas autoritet në popull, dhe popull ju ka besu, sepse vetëm kështu kemi dalë. Në fillim ishte një dyshim shumë i madhë, kur kemi shku në rastet e para, njerëzit na pytnin, a jeni shqiptara, a keni mësu shqipër? Pse ishte mbindja që shqiptari, dy teza, kanë qenë edhe në menën në zemrën e shumë shqiptarve, dhe kanë menu se kjo është element i identitetit shqiptar. Gjaku nuk falet dhe gjaku nuk humbet. Pra, duke u thirë tek kanuni, pra që ju pëtëntoni, ju kanë popra që ju pëtëntoni me hek një diçka që lidhet me natyrën shqiptarit, e shqiptarit. Shqiptarit, ata thëshin, kjo në ka majtë gjallë neve, ne, ndërsa në anën tjetër, ne e kemi ndru tezat. Ne kemi thanë, gjaku nuk humbet kur. Por gjaku ndërohet pikrisht atëherë kur mbyllët plaga e vrasjeve, që është në terminologjin time që e kam definuar atëherë në fjalimet e ndryshme, kam thonë, gjakmarja ose akmarja është mas pari vetë vrasje, e vranë vetë vetën, pastaj është vla vrasje, e vranë vlaun tonë, dhe se fundi është vrasje. Dhe kur kuptohet kjo, që e keqja se mund të keqen, që nëse o qelë një vorë, kur gjo nuk i ndihmon me u qelë edhe një, edhe dhejtë, edhe nishin vorë e tjera, kur kemi fillu të hymë në logjiken, pa kusht, ne nuk jemi në emën të vlastarëve. Ne nuk pranojmë kufa kushti, ne nuk pranojmë kufa damë shpërblimi a para. Ne dëshrojmë të ju lirojmë juve, ju jeni përse gjalli në vorë. Kush urren, nuk jeton, për jeton për të bëkeqë. E tash, a meriton njeriu që të jeton, apo familja, apo shoqëria, apo populli për me bëkeqë? Krejt fuqia shpirtërore, intelektuale, krijuese, e njerëzve që kanë pasë rastet e tila, ka qenë e bllokuar. Kemi qenë një popull në burg. Thonë figurativisht, krejt. A ju kujtojnë shifrat se kanë qenë? Pra, sa rastet tila keni mundur mi numru, e pas të e vime dhe të ajo, sa arritet mi zilë gjatë sa kërë? Saksisht dihet, 1275 gjatë janë falur deri me 9 maj, se 9 maj, që ishte dita e Shënkullit, dhe në Selagraj që e kom pas meshen, atë dite me helikoptera, me tanksa, kanë dashtë të nëndalojnë, e kanë Burgos Anton Qetën, më thonë mu ku shkoj, thonë, është mesha, kam mesha, në është kisha, më kanë thirë mu për fest, atë ditë me dekret, ministri i punëve të mbrojtshme të Jugoslavisë, që kuptohet ishte serb, me dekret indalon pajtimet e gjaqeve, dhe indalon me tri motive. Një, se populli shqiptar nuk ka traditë të falin. Pra, vranju, sa ma tepër ne ju hapim armë. Dhe e dyta, se këtë udhëheqje, populli shqiptar shumica janë musliman, ndërsa këtë e udhëheqni Anton Qeta edhe një farë prifti, mu ma japin e një losin, një farë prifti katolik Dom Lush Gjergji, edhe e treta, gjithë kjo është kundër popullit serb dhe kundër Jugoslavisë. Ata e kanë kuptu dhe e kanë interpretu. A i ka qenë moment ku e kanë ndollë, pra, pasaj s'ka pas më të bime për të falje. Publike s'ka pas, se ne kemi vazhdu. Cili ka qenë fundit, Verat e Lukës, apo? Verat e Lukës kanë qenë me një majkë, jo kemi pas të bime, kanë pas edhe në qërshorë në korrekë. Apo 90-es. 90-es. Gjithëmur, pa bëma të falë, Kovendi kanë kryu në vitin 1990. Ka qenë Kovendi i Verat Lukës, ka qenë Kovendi i
Prishtinës edhe disa konvente mas verrat lugës, po të verrat lugës Serbia mënyrë flagrante mënyrë tekër me tanke ka dash me pengu të bimin edhe falë Zotit edhe profesor Zekria Cana ka ndërhy edhe ka shpëtu pa gjakdedhe. Dhe më thonë se... E ka qëndër shtë të bimi më i malë të bimi më i malë në historinë e Kosovës që është mbajtur dikur. Jo vetëm i pajtimeve, po nuk marë me në historinë që ka qenë në milion shqiptarë dikur me 26 të bajtë në Bubaves, mu më dhe rasë, une me prezentu të bimin të verët, thash miru pashu me një majtë të verët të Lukës. Dhe kërë patë që mos e modhën Bubaves, nuk patë forca, sigurin patë inspektor, atërët të verët të Lukës durë me tenka, me altilleri, dhe më thonë, me pancire, kanë qenë gjendja të mëna shfarus. Po falë Zotit dhe vigilinëzës, profesor Canës, arritëm... Si arriti Zikria Cana? Për Canës se filloj masa me... Ata masë me ato tytët e tenkave, provokojnë masën, masa filloj me sulmu, edhe cara ndalëve dhe mështje se jemi në situatë qëfar jemi edhe masë ma dhe jemi me durë thatë edhe cara e stabilizojë situatë dhe se ka qenë rëzë. Ju foli njerëzve të mbledhë? Po, ju foli njerëzve, po, rrejtë qëtë. Me ndodhë që gjysë milioni njerëz kanë qenë atë, të verët të lukës. Logaritës të mbi gjysë milioni se ka qenë, dhe ajo që ka ishte ma e bukura që i kom përjetu gjatë pajtimeve, e sidomos të verat e Lukës, populli u shliru. Kom pa djem e vajza, që ishë përthakonin deri edhe këmishën dhe dilte para tanksit dhe pështynte, mvraj, kom ardhë me festue pajtimin e popullet shqiptarë. Për mu, ka qenë një ngjarje me jetu edhe nimi vjetë gëtë botë, nuk di, a do të ketë një ngjarje të tillë që ma ka prek zemrën edhe me atë rast unë, kur ma dhanë fjallën, kam të reguar edhe se e pata informuar nanën Tereze, edhe nana Tereze aq e emocionuar, unë mendova se unë ndërprej lidhja. A ju folët në telefon me nënën Tereze? Telefon, po. Pastaj, mas tri dite, me i peshvin Nik Prelen në ndjerë, me i peshvin e sotëm që ka qenë vozitë që jënë do të Gjergji, kemi shkuën në Bukuresht dhe kemi taku nënën Tereze. Dhe kur i kemi tragu disa fotografi, aty këtu edhe fotoreportaja, elemente që me pashka ka ndodhë, rrudhat e saj, të ftyrës e saj, kanë qenë plot me lot. Gëzimi, i hapte kritë dhe thoshte, o Zotë, popullë im shqiptarë, po pajtohët dhe po falë. Kjo ka qenë edhe dhurata... Ajo ka ditë shumë mirë plagën e gjakmarës, e qëfarë ka qenë. Po, edhe janë dy letra të cilat i rrujë si testament shpirtnorë që nana Tereze i ka dritë urime rinis shqiptare kosovare për pajtimit e gjakjeve. Thëtë, pajtimit gjakjeve është vepër e Zotit. Pastaj urime... dhash Zoti që të pajtohën të gjithë në popullin tonë dhe në mbarë botën. I kam dy letra të cilat e i ruaj si testament shpirtnor dhe gëzimin tim që të të deshta me e lidhë, që i kam pas në verat e Lukës, që unë kam mendu që s'kena me metë gjallë. Kam mendu kur kam pa gjithat artilleri, kur kam pa gjithat polici e tjera, tjera, se kam mendodh një masakër, ndoshta i për masave që s'ka ndodh kur. Me gjitha të e, as unë, as kërkush s'ka mendu, se njerët të përshlirë, filluën të shiojnë bukurin e pajtimit, të mundin e të mposhtin të keqen. Për të regoj vetëm një rast. Një ri, dikun 25 vjeqar, kur u pajtuën edhe e falen gjakon dhe aj ishte i familjes e vrastarve, po shohët e përna kapë, përna përqafon neve, Antonin e njënin e tjetrin, edhe po thot, tash se fundit do të shkoj të dajë. Se kuptova ato dhe dikur po i thëmë, djelësh, po shohë se i e i gëzumë dhe na i e mi të gëzumë, se ku ndodhë e mira është e përbashkë, ku ndodhë e keqja është e përbashkë. Këtu është edhe poenta e pajtimeve të gjaqëve, e ka kryu, njenjen e përkatsijës e përbashkët të popullit shqiptarë. Ma tepër se kur. Dhe kjo frim duhet të kultivohet. E ti kthejem ti djaloshit, po i thëmë, apo ma spjegon të lutem, a që i gëzushëm je, që po thëpo shkoj dhe dajtë. Tha, i kam ba 25 vjetë, 4 kilometra e kam, shpesherë kam dalë, e kam hypë në majet shpijës, për mikulmë, e kam këshyrë shpijën e dajve, kur s'kam guxojt me dalë, se na jeshmi në gjakë.
Merë me men, qëfar gjendje? Në afërsit të Ferizajt. Në afërsit të Ferizajt. Merë me men ti se në qëfar gjendje ka jetu njeri. Ka lind e ka jetu, ka arë dhe i moshën 24-25 vjeçare, pa pas mundësi me dalë prej oborrit shtëpis. Aty është mbytje edhe shkollimi, edhe arsimimi, edhe qytetërimi, edhe puna, edhe vizitat, edhe takimet. Me daj s'ka mujtë me ushmal djali. Edhe a e kishtë pas si një andër të jetës me përqafu dajer, me shkute, e po më thotë, mas sajti, unë du me shkute dajt. Dhe po thënë, ashtë një përshkrim i një ndjenjës popullit shqiptarë para pajtimeve të gjaqeve ka qenë për së gjalli në vorë. Dhe veprintarët, në krye me Anton Shetën, e me gjithë njerëzit e vullnetit e mirë, që e kanë përkra dhe kanë përnu, ne e nëzërëm popullin shqiptarë prej një burgut të përjetëshëm, ose prej një vorrit kolektiv që i kemi pas. I kujtohet rasti parë, kur arritet me bindikën me falë gjakun? Po më kujtohet rasti parë, ka qenë data 23 shkurt 1990 në fshatin Krajkov të Drenasit, është o ba gjaku i dytë në Kosovë Qirfal, kam qenë prezent aty, asaj familje jo vrani një djalë, vranë sërbet, viteve 90-ta, dhe aja familje në shaj solidaritetin me popin edhe në shaj hakmare për Serbin, atëre, tha du me falë gjakun edhe fali, për herë të parim të ku me profesor Antonin në Krajkov të Drenasit, aty ba falja parë. Si përshuni, profesor në Anton Qeta, tash, pra, ka djetë, imajë ti ka qenë njërë zakonqëm në, pra, ketë këtë aksionin në pajtimit gjaqeve, por ka shumë pak tash, edhe sot e kësaj dite, sikur është harru. Si e mbojnë mend, këtë profesor Antoni? Profesor Antoni është problematik njëri me vlerësu talentin e ti, madhështin e ti në figurën e ti në emblematike, një burit menqur, një burit turt, i cili kishte kryu të radit edhe njëftë mirë mentalitetin edhe odrën shqiptare edhe traditin shqiptare. E kishte edhe pasion, kishte edhe profesion me tubimin e folklorit, anekdotave, odave Dërnicës, odave të Kosovës. Prandaj për Antonin ishte kjo një relaksim për ta edhe në moment caktum dhe në kohën e caktum rinia studentore e morë profesor Antonin me veti. Dhe kemi mësu shumë nga ai, dhe kemi pa një botë tjetër nga mendësia tina, nga talentit tina, se si folën do të burav, se rëmbet shpirtja ti që ishte i lëndum, se nuk e kishëm letë, se është e vështirë me falë gjakun, se njeri u kthehet në momente emocionet e ditës e ngjarjeve atje, është shumë e dhimbshme, prandaj profesori ka dardale gradualisht, të e tërheq me biseda, të i mojnë shambuj njëtë, ka dardale dhe bindë aty ku duhet me bindë, edhe me pika loti njeri që ke falë ke gjakun, ne me të zotit, ne me të poplit, ne me të tërnjës Kosovarë, ne me të Antonit, ne me të Levizë. Ka pas njëri që ka falë gjakë, pra disa gjakë? Po, deri në 4 gjakë, deri në 4 gjakë, familja ka falë deri në 4 gjakë. Ku ka qenë kërë rast? Nësi kujtohet? Tash s'pëm kujtohet, po kemi shumë rastet, 2 e 3 e 4, 2 e 3 ka marrë 50 vjetë, ka edhe 4, deshta me potencu e veçanta të verët e lukës, këtu është një element që duhet përmen. Ne, këshillat e pajtimin nuk kemi mujtë për një koqë kurët mushtrin gjithandej, trojë shqiptare, gjithandej kërkesave, sa kështë e rastet. Pra ndej, të e falendru mjetëve të elektronike dhe shkrua, mjetëve që kanë bo prezentimin edhe publikimin e rasteve, edhe masa madhe e ushtri sërbe të verët e lukës, popullata 30 gjaqe i ka falë pa pas mundësi me shku të dera me kërku. 35 gjaqe në mirë spontane. Që kanë ardhë njërës të verët e lukës edhe kanë falë gjaqe. Po, aty për aty kure kanë pa, pa pas mundësi me kontaktu, po, atër kanë po. E sa ka qenë planifiku, me sa ka qenë gjithsej që jenë falë të verët? Aty të verët, a ditë jenë falë, dikon të rrasë 60, shkojë nëmëri dhe 95. 105 kanë qenë krejt, 35 spontane të këto tjera të parapame. Dhe prej spontaneve është ma specifikja dy motra, të cilat ishin përbetuar, se ja kanë mytën të vetëmin vla, vlaun e dëshirë, apo të asëritit. Apo në shpikon pak këtë rrasë. Edhe ato ishin përbetuar, nuk do të martohemi,
dhe do ta nxjerrim gjakun. Edhe në momentin e caktuar, ato kur e shohin këtë atmosferë, vinë. Ishin dikon 35-40 vjeçare ajo më e re, tjetra edhe më e vjetër, por nga dhimbja, nga vujtja, nga malli ishin të shëmtuara. Nuk e kishin pamjen e një femrës të asaj moshe. Zakonshme, po. Edhe po vinë njerëzit që ishin për rreth nesh. Këndonë të verat e lukës. Po, njerëzit që ishin për rreth nesh, i ndalin e i thonë jo. Unë hetova që ato po vinë, edhe po i thonë batë së Antonë isha në djathën, apo në të majtën, po isha afër, bashkë kishmi, në një loj bine që i kishmi, thonë batë së Antonë. Apo më lejon, dalë, thonë, mos dilë, thase, apo shë qyshosh, kjo të lovinë, zinë mi ma. Thash, jën t'ju ardhë, jën t'ju për cjellë, mëranë sy, dhe ishti zoti, mëranë sy, ajo, edhe, thash, për një minut, edhe kthehem me një herë, veç, jën t'ju mundu me ardhën, kanë do një porosi, edhe jën t'ju për cjellë me sy, që ca kohë, edhe du vetëm me ju thonë, kush jeni dhe qka dani. Kur kam dali, kam thënë, motër, thash, apo shef se si është, mas jazin kujna për të madhe, edhe të shtynë, edhe të nalë, edhe se gjithë jemi këtu për një kauzë të përbashkët që është pajtimi. Tha, do më Lush Gjergji, na jemi dy motra, nësë jemi martu, jemi betu që do të nxjerrim gjakon e vla. Sët kemi kuptu diçka, qka s'kemi kuptu deri meset. Tha, na, jo vetëm që e pasmi një vla, po pasmi 10 vlazën, 100 vlazën, 1000 vlazën, krejt poplën shqiptare pasmi vlazën. Jo më këthy, une, i kom thonë prit këtu, i kom thonë, pas së Antonë, se ata malashin muë, pak me qëndis fjallën, Antoni i thunë të 2-3 fjallën, thunë të do të flasë do Lushi, ose mas me e dhe kësë kom qka flasë, se vetëm për prishi, qka ka thonë do Lushi. Ishte simpatia që e kishim e përkrahja shpirtnore njani për tjetë. Thash, baca Antoni, ty desht pak me ba edhe hoka, thash, e gjitha dhja që fletë ma mirë se une. Tha, kush? Thash, a përshem ato vajzat, ato e që i dola une. Tha, pse qka kanë me thonë ato? Thash, keme e pa e keme dëgju e diçka shka s'kenë dëgju kur. Ato më thanë, tash, sot kemi zbulu se jo vetëm që e pas mi humbë një vla, një e pas mi humbë, 10, apo 100, apo 1000, apo 1 milion i pas mi fituar. Antoni e kapi kryt, tha, vërtet, gjeniale. Thash, jepi rastin, pa kufra protokolli, medal, edhe dul njona prej tyne, normal të bërbzue edhe prej ndjenjave, po porosia ishte fenomenale. E humbëm një vla, e gjetëm në popullin tonë 10, 100, 1000, 1 milion vlezër. A i kujtojnë për nga ishin ato dy motra? Si? Për nga ishin ato... A, nuk e di, nuk e di, s'ka më rri, s'ka më rri atër në atë... Po e gjatë që 30 gjatë... Një atë të lovinë, s'ka më rri në atë, përse ato ishin sekondat në pytje... A ka pas një rajon i caktum që ka pas ma shumë pra gjakmarje, se sa një tjetra, po ka qenë gjithandej Kosovës fenomeni një? Gati gjithandej Kosovë ka qenë një mentalitet një... Nuk ka pas dalimet e mlaja, ndoshta... Ndoshta aty këtu një është dalimi. Policia serbe, Udba, në shumë raste, kam rri me ingatëru shqiptarët edhe deri të vrasje edhe ju ka dhonë armë. Pra, dhe, e keni rast, pa dhe si një, pra, si një vepër e shërbimeve serbe për mi fut shqiptarët në gjakmarje. Pa, na këna pas raste kur njeri veç që nuk nga ka sha e nuk nga ka fyje, s'pe përmeni vendin e rastin, mosë përmeni kush për keq, për kur kemi shku, tha, mësë me qenë tradita, shqiptare, a nej kënej, që kishalon asë me hi në borë, e jo mo në odë, tha, qka keni lypë, qka me ndoni ju që po i shërënjës një gjonat e po e ndroni historien. Se ishte rasti, kur Udba, po, ishte rasti kur Udba fill mas nesh, aj nuk na pranoj, na pranoj keq, veç që nuk na shau, edhe tha kurrë për këtë jetë nuk e fali. Edhe mas nesh, me një herë, s'kanë kalu 10-15 minuta policia serbe. E kanë thonë, a ishte na kush? Po, sa të kanë për cilë, kush ishin
e ka të reguar. Qka ju thoe, tha, veç që si kom qitë për jashta, e që si kom sho, e që si kom ra. Po thot, bravo, mirë ke pa. Qka të dush prej armëve tona I ke, ti je I lirë në zere gjakon tonë, është e drejta jote, shkon një vjetë, dy, tri, ndoshta dikur në Serbi, kishe se në burg, atje e mësën në do një zanat, edhe vjen prapë, për ke gjithmonë për krahjen tonë dhe armën tonë. Kjo ishte ajo që njeriun e ka shty të mendojnë. Atëhere, e vazhduhëm se shkojshmi prej venit e në ven të përgatitë, të bo, kur mas disa dite, a I ka thirë, e kishte pas numrin tim, a ja kom dhonë, a ka pas se di, përshmonë atëherë kam qenë bashkëpunëtori ngushti I përshit një këprejle në Ferizaj, edhe kur u ktheva mas 3-4 dite I përshit, po më thotë, thirë vazhdimisht njëni edhe pyetë ku është Don Lushi. Thot, as vetë se di se ku është, është e për oda, është e për pajtime edhe shpesher shimi rallë, njëherë një javë a shimi atë shimi. Ma mori mendja se është aje, kishte lanë numrin edhe unë e thira. Po. Për korektësi, thamë, urdhno, jam Don Lushi. Tha, a bënë ti njëherë me që ato shokë të tu, me ardhe dhe njëherë të pragu I shpisë të ime. Ma mërë mendja se ka ndodhë një qka. Pra të prezentu, ju e dinit. Po, thash, do të bisedoju me profesor Antonin edhe me tjertë, thash, a është përbërja e tilë, qka kanë qenë, po në këna me ardhë, krejtë qka tjetë më në shme. Kur shkum, në tregoj që tash ka tregova deri me tash. Dhe thaj, që ta në peshojnë në Kanarë. A mdojnë mu ma shumë serbet, a mdojnë këta që erdhen dhe kërkuen me falune, edhe vendosa, edhe u përcaktova. Do të fali, le të dalë ku të dalë. Edhe tha, na falë një burra, po, na falë një burra, tha, jam korit, koria është për njeri, koria është për burra, e kom kuptu masanej, mas kësaj në gjarës ku kanë ardhë, më nga dhënë armë, e më kanë thonë vraje, e bënë shka dush, dhe ke për krahjen tonë, dhe armët e tona, atër I kom thonë vetë vetës, a mund me mdash mund më tepër, serbi, e ushtaraku e polici I tyne, se sa vlaznit e mi. Po du me thonë, kjo ishte dalimi, ka pas zona në të cilat kemi hëtu si prapavi që ka qenë nga të resa e kombinume, I kanë gjetë njerëzit, I kanë armatos për kur gjosen, për një fjalgoje, për diçka, për trimni, ose ma mirë për budalaki, atër shqiptarët kanë vra, se kanë mendu se e kanë për krahjen institucionale të shtetit sërbë. Për ndryshe, tradita fatkeqësisht vrasjeve, apo gjakmarjeve, apo hakmarjeve, që ishte dash me nërruë terminologjin, se gjakmarje, apo hakmarje, është cikur me pas drejt me marë. A dërsa, e drejta e askujt nuk është që t'ja marrin jetën e t'ja marrin gjakon dikujt. Sepse, gjaja ma qmushme që ka e kemi, dhe vetëm Zoti është ai që jep jetë dhe merr jetë. Po. Hoxhë, a ju kujtohet në një rast, pra, që konsideroni prej ma të rëndëve, ma delikat, diçka që ju ka mbetë në mendje prej asaj periudhe, kur, pra, për raste, për shkak se ne tash po flasim për shifra, pra, jenë, sa ishë, 1200... 1275 rrët dokumentume. Pra që jenë falë gjaqet që kanë qenë edhe ka 2, ka 3, ka 4, po diçka që të kam betë në mendje, si që është e kjoj rrasti me këto 2 motrat, ndërshëta të më lushin e të regon edhe rrasti tjera, përveç këti me 2 motrat që nuk u martuan, u betun, pra që me nëzirë gjakun për vlaunë të tërë. Gjdo rrast që kemi shku e ka historinë e vetë, po ka historinë e dhimshme, se motivet jënë të dhimshme, edhe kur ke bisedutim me palën e dëmtume, e ke prekën emocioni, e ke këthin situatë në gjarjeve, dhe më thonë një në ato raste, shumë të rana, edhe tash me I spjegu dhe mi thonë, qëfar kemi palën në ftyrën e tyne, në sytë e tyne, se gjithmon njeri e merë e qëtë para vetës momentin në gjarë që është ka ndodhë. Pra dhe, fështirë me hynë dhe në shpitin e ti, po gradualisht ka dërdale, ty e binë, ty e bisedu, ty e kuptua e tarmën, ty e kuptu peshen e pajtimit,
tu e kuptu tarmën, tu e kuptu vlerën e kombit, peshën e kombit, tu e kuptu unitetin, se vetëm unitet duhet, gradualisht kemi mri që me ata njerëz me shtridonë pajtimit të më zbut, gjahu i tyne, ndjenet e tyne, dhe gradualisht me qenë aty ku kemi pretendu. Kemi, do më thonë, çdo rast e ka historinë e vetë. Po, sigurisht, po, çdo rast muna me folë veç e veç, une, pe disa rase, një pe ilustroj, ishte vrasja mes besimit katolik dhe besimit musliman. Pala besimit katolik ka vra besimin musliman. Në rajonin tuj? Në rajonin e Klinës. Dhe pala katolike pas vrasjes e kalçu vendlinë e shku a vendosë në Kroaci. Po. Ka ikë e kalçu vendin se është tu që pe gjakmarës, pe hakmarës. Edhe tash kur kemi bisedu me familje që duhte me falë të besimin musliman, zotënia thëtë une e kam një kërkesë edhe kam një kushtë. Edhe në tash po mendojmë se kushti do tjetë Iran, do tjetë kushti i paka përcyshëm dhe qëfar do të thët aji. Ne po bisedojmë, po i lutëm, po i përullëm, të lutëm, mos në avej kushte, të falen gjatë që shenë falë pa kushte. Sa gjatë që bëhesh fjallë? Një gjatë, fjallë për një gjatë të këtë moment. Pra që në ideal të ri? Një ideal jeri, një ideal jeri të 25 gjatë vitë. Dhe ne dëshim me kuptu që me tërheq për kushte, se nuk dishëm qëfar do tje kushti. Po dikur tha, po më lejonit ta prezentoj kushtin tim, në hajtë brethuje, po mos brethuje, po në lëndër shpirtin, se pajtimtari u lëndekje me mbe bo me thë ju, unë e kam një kusht, unë du me falë ati vlavë që më ka shkaktu domin, po kam një kusht që jaj më këthy pej Kroacije, më arë në Kosovë, mos më hupë, mos më shduk, më asimilu, se na duhet, kobi na duhet të dhevë. Edhe kjo një kusht, mërtet një kusht, po ishte një diçka e madhe për neve, diçka madhështore për neve, diçka njerëzore, më këthon letë vjenë, vrasës i këtu letë vjenë, në vendin e vetë, mos tikin, mos të qënë adhevën e vetë, sa adhevë është ishtajnë adhe ishtajnë. Kjo e përshamë një për i rasëve që rëtu. Shumë jashtëzakonshëm shumë fakt. Dëvlush, kisha me dojtë në i rasë tjetër, specifik përshkak se përmes tyre rasëm, dështë adhe njerëz mund të kuptojnë ma mirë. Këta dromë, se shfa... Do të tregoj në rrethin e Gjilanit, në fshatin Bresalc, ka ndodhë pajtimi ditën e Pashkve, edhe ishte një loj proni, edhe një loj proske, atëhere njerëzit, shkaktarët e vrasjeve, i kemi qitë për të pronit, simbolika, që ata me gjestin të të mërshëm, jo njerëzor, djallëzor, që me amarë jetën ndikuj, janë shkput prej rrethit, janë shkput prej bashkësies, janë shkput prej fshatit, janë shkput prej popullit, dhe janë për të pronit. E tashti, duhet me e kalu qatë përruë, e me ardhë, e me e pranua dorën e pajtimit edhe faljen. Ishte një grua, dikun 45-50 vjeçare, me bijen, ja këshin vra burrin. Edhe ajo, tashti, po më pytë mua, kush është se nuk e njifte vrastari? Po i thëmë, oj fisnike, nuk e njofë asunë, po do të pysë dikën prej vendit, këtu kush është se dështë me ditë e me e pa, kujna duhet me jashtëri dorën, se shkish kush me, ja kështë vra burrin, andaj kështë me të vej, si shte martu, e kështë rritë bijen, bija ishte dikun 19-20 vjeqare, as bija, as nona nuk e dishin kush është vrasnari. Dhe atëherë unë i pës disa të vendit, thëmë, po më pëtë gruja, unë nuk e njofë kush është vrasnari. Në tregu unë edhe të ashtë i mënyrë diskrete, unë po i tregoj majtas, djathas, kuj edhe për me e pa. Ajo e fikson të, nuk mund të hiqë të sytë prej ti. Kur kanë ardhë dhe janë balafaqu, sy me sy, balë për balë, dhe kur është dashtë kjo me shtrinë dorën, atëherë u bloku. Thjeshtë, asë si dilë të fjalla, asë si shtë në gjendje prej emocioneve, prej tronditjes e madhe me shtrinë dorën. Edhe për i thot, bijës vetë, dilë për para, pedalë para saj. Bija ishte i arë zakonsh, për thot, anë i nanë. Tash për i thot bijës, në përmes bijës të ushliru. A për e shëf këtë njeri? Po, deri me sot ka qenë vrastari i babës tanë. Prej sotit
është vllau yt dhe vllau im. Vajza, në fjalët e nanës, jo vetëm ja ka shtri dorën, pa e ka përçafue vrastarin. Pastaj, kur e pa që u shlirua bia, edhe kjo, ja shtri një dorën disa herë, e i tha, falët koftë, shliroju burë, shliroju burë, unë jam u shlirua, tha, unë u shlirova. E shlirova shpirtin, e shlirova bien, shlirova edhe ti, e disit ka ndodhë edhe ti e ty vujten, burë jam o të hongrë dhe, për e din në shpirt ju të shka është ty vujten. Ishin raste dhe momente aqë trondice, që nuk ka kamerë që mund të inqizoj, as nuk ka gojë që mund të thot, as nuk ka penë që mund të përshkruj. Sepse njerëzit e kanë përjetu, dhe shta me tërgu në përmës të shembulit, se si, diri atërës kanë jetu për mjerim, kanë jetu për varë, kanë jetu për urejtje, kanë jetu për hakmarje. Në atë moment kanë fillu të zbulojnë një bot tjetër, e kanë kalu prorin dhe ju kanë bashkan gjitë popullit, se ne jemi pjesë e popullit, jemi pjesë dhe gjymtyrë e njëri tjetërit. Dhe kjo kanë ndihmuar shumë në krijimin e asaj që është vetdia kombëtare gjithë shqiptare. Pa këte s'kishte pas asgjë. A ka qenë, pra, në një mënyrë, Lëvizja për pajtim, e spigut se si ka ndodhë, pra, me iniciativen e trinjve, që pas ta i shkojnë të profesor Anton Qeta, të Zekria Cana, për mi kërku ndim, pra, për me dalë ata në botë, se ndryshe ishin autoritete, pra, që populli i njihte, edhe kishë pesha fjales të ishte shumë ma madhe, se sa këtyre studentav, po, a pat pas ta i edhe një dimenzion institucional, po thejmi, pra, institucional në kuptimin e LDK-s atëherë me institucionet e saj me Ibrahim Rugovën, me LDK-n që ishte formu, që në një mënyrë e mori, pra në një mënyrë e zyrtarizoj si levizja dhe qëfar raporte ka pas, pra kjo levizje me një levizje tjetër që ishte levizja paqësore. Përshkak se nëse i shojmë pra si misionet duke që e kishin njëtin qëllim, edhe levizja e Ibrahim Rugovës edhe levizja pajtime të gjashë, pra që në një unitet të poplit, shumë të nevojshëm për atë prilu. Qëfar raporte ka pas, pra, levizja për pajtimin e gjashëm me lidin demokratike, me Ibrahim Rugovën? Kanë qenë raporte të shkelqyra, më kujtohet, kur profesorën të në qeta indjeri, dhe tash më indjeri edhe presidenti historik Ibrahim Rugova, e ban një takim, dhe profesorën Antoni shko në informon për rjedhet, për suksesin, për punët që bëbojnë të rënë, për shujtën e hasëmërive, për unitetit kombëtar, edhe presidenti e përgëzën, profesor Antonin, për angazhimin, për punët dhe të dhe keni mbështetjen institucionale, mbështetjen time, edhe të poplit edhe të masës, kështu që kemi pas një përkrahjet jashtëzakonshme edhe nga presidenti, edhe nga udhëheqja atëherë dhe kësi ishte levizje kombëtare që më ashtu, dhe pse ishte levizje parti politike, po ajo kohë atë botë ka pas angazhimin e vetë, sinceritetin dhe punën, dhe kështu që në kanë dimu shumë, edhe kemi pas përkrahin, dhe kështu që bashkarisht këto suksese kemi të përbashta me levizën e saj kohë. Të mlush? Po, pa pajtimet e gjaqeve nuk do të kishte as rrugov, as rrugovizm, as strategji paqësore jo dhunore. Burimi i gjithë këtyre ngjarjeve të mavonshme, si kurse është LDK-ja, si kur është strategia paqësore i dhunore drejt pas të prezidentin ton, Ibrahim Rugovës, janë pasoj, janë rrjedhoj e gjitha saj që ka ndodhën. Profesor atëherë, doktor Ibrahim Rugova, drejt për zdrejti, s'ka qenë i kyqën në pajtime, por fryma, shpirti i popullit që erdhi në shprejhje në mënyrë madhështore në përmes pajtimeve të gjaqeve, ka vazhdu të ketë një formë dhe një trajt tjetër në atë që është politika e strategjisë paqësore jo e dhunore. Prezidenti më thoshte shpesh herë kur në fjalime apo në rastet të ndryshme publika... Shpesh herë, Rugovën. 30 vite kemi qenë miqë dashamirë dhe vlezër edhe i kemi kaluar gjitha meridianet e Evropës dhe të botës bashkarisht. Unë shpesh herë kam qenë prapavia e krejta saj që ka ndodhë
normalisht jemi mundu që ta paraqesim sa ishte një profesor dhe kryetari I shoqatës apo lidhës së shkrimtarëve, por ishte I panjohur. Kisha jon, sidomos, im zotnik Prela, në përmes nënës Tereze, pastaj në përmes papës Gjon Pali të dytë, I kemi dhanë krih lëvizjes paqësore, jo dhunore, dhe gjithasaj që ma vonë ndodhi. Prandaj, është shumë e rëndësishme që të kuptohet, unë kur folësha, e thësha gandizmi, ose strategia gandiane, ose Martin Luther Kingut, më thoshte, miku im, nuk du me të përmirësu se ti I pagabushëm, por tash për të thomë, thuje, Tereziane, edhe kishte tezën e vetë, nëse nana Tereze me dashuri e përfitoj krejt botën, gjithë I kishte kundër, pse ne mos ta fitojmë paqën, lirinë dhe demokracien me mjete paqësore dhe jo dhurnore. Kjo ka qenë prezidenti Rogova. Interesant. Në fakt, Hoxhë, përveç kësaj, pra një lidhshmëri që ka pas Rogova me lëvizjen, dikush edhe kanë thonë fakt, që edhe lufta ndoshta nuk do të mund të bëhej ashtu si që ndodhi për shkak për faktin që fshatrat ishin në armiqësi të mbrëmshme. Pra, në kuptimin që s'kishte fshat që s'kishte ka 2-3 gjoqe. Dhe tash edhe njëherë po përsëris këtë shifër, pra që jenë pajtu 1275 raste. Pra, logaritni se qëfar trome ka qenë. Pra, 1275 jetjen, pra, tira që kanë pas. Pra, prej atyre gjoqe që jenë kriju, që kanë pas kriju në trejet, të pas taj trejet, për qëfar drome po flasim. Të jënë vëtëm 6.200, po jënë 30.000 pajtimet të gjithë spektrët, gjithë plagëve, motiveve dhe ndryshme. Pajtimet I bëtë rrëth 30.000. Vëtëm one, pas luftës me shokët mi, I kam dikon 46 gjashët falër, pas luftës. Pas luftës. Dhe dikon rrëth 300 pajtimet të motiveve dhe ndryshme, që aty jënë të shenume dhe liber jënë ato. Po, këta që jo potencut, që ka ndodhi me levizin, veç asaj unitetit, u bo edhe një parapërgaditje e terenit që të veprënte ushtria shkrimtarë Kosovës pas të arun shpinën asko shpinën tjetit. Po të shumë fut në luft me këto telashët më dha, kishë pas dikur që kishë morë hak, kishë përzuar asin. Edhe luftës që pjubë karakterë, me të ta përvaranë me zveti. Edhe Serbia të nëtoj me propagandën e vetë, në atë na fut këtë shërë, këtë virus, se shqiptartë, kanë qëllime me zveti edhe nuk pa bënë lupë e Serbinë, po me zveti pa vranë. Pra ndaj, këtu Levizja ka lujtë atë rolin si duhet që njësë një kame kanë dohet që kanë shku bashkë dy kundërshtarë dje, së të dishin dy vlazën, dy luftetarë, dy njështë që kanë bërojnë pragun e shpisë teritorinë e Kosovës. Dhe me thonë, Levizja a bani një punë të madhe që dëpërtojnë në zemrët të gjithë se cilit me kuptu peshen edhe unitetin e bashkimi se ne kemi ditë që ne në apretë rëzikun ka Serbia edhe post mështishëm të bashkum, mështishëm ashtu qëshimi që kishë më ndodhë, dhe me thonë, kishë më pas krejtë një karakter tjetër edhe shtu që nuk kishë më pas asë rezultati, asë I pajtimit, pas I luftës, pas I reputacionit si shqiptar edhe si kom. Këpëtash me qësë jemi ka fundi emisionit, të fakt, I përmendet disa për jemra, edhe ndë një mesaj ose diçka që ka mbet pa thonë, I përmendet Anton Qetën sigurisht, Zikria Canën, Ramiz Kilmendin, shkrimtarin e njohur dhe dashur, gazetarin, Bajram Kilmendin, Makra Sniqen, Mohamed Gerasin, Pjotr Plet, po. Nëse hirë emra, nëse përshorë, mund të vemi që kanë qenë gjithë intelektuar të kësurë, gjithë emra të matë... Orkestri I pajtimeve të gjaqeve I ka përfshi gjitha profilet dhe gjithë njerëzit e vullnetit e mirë që I kanë kuptu se e mira jo e përbashket, po e domosdoshme e popullit shqiptar është pajtimi. Pa pajtim, s'ka paqe, s'ka liri, s'ka demokraci, s'ka kurqë. Dhe gjitha ta njerëz të cilët e kanë përqafu idejen e pajtimit, idejen e vlazrimit, gjithë shqiptarë kanë qenë pjesëmarrës, se cilin në mënyrën e vetë, por kanë qenë pjesëmarrës. Dhe kur populli filloj të kremtoj, këtu është edhe fuqia e levizjes, njerëzit atëherë kanë ngaru që të falin, sepse me një fjalim të rastit, unë kam thanë, dikur herojt I kemi kërkuar në për arkive apo në histori. Sot herojt I kemi në mesin tonë. Ata janë njerëzit që e shtrinë dorën e paqës dhe pajtimit dhe e te I kaluan vetë vetën dhe të keqen. Ku të shkruajmë emrat e tyre?
e kom përdor një figurë stilistike. Nëse shkruajmë në qiell, do të vinë ndonjë mjegull, edhe do t'i mbulojnë dhe ne nuk do t'i shohim. Nëse shkruajmë në tokë, do të vinë ndonjë tërmet ose ndonjë vërshim dhe prapë do t'i azgjasojnë. E kam gjetë vendin ku do t'i shkruajmë, në mendjen dhe në zemrën tonë, se aty nuk prek kërkush. Aty jemi ne. Dhe për këtë arsye unë profesor Anton Çetën e kam quajtur kirurgu shpirtëror i popullit shqiptar apo baba i pajtimit, se vërtet nëpërmes ti Zoti ka bë mrekulli bashkë me gjithë ata, nuk dëshrojmë tashti ta ngrisëm dhe lartësojmë një figurë, po ai e mishron dhe e paraqet gjithë këtë lëvizje të madhe dhe të mrekullueshme, e cila praktikisht ka qenë parathënia e krejtë asaj çka është lufta, çka është ndërhyrja e NATO-s, çka është lirimi, çlirimi, çka është pallja, çka është pavarësia, çka është shteti i Kosovës. Pa këto procese, ne vetëm do shlirishim shkatëru në një popull vetë vrasës dhe vla vrasës. Deshta mi potencu dhe dy elemente transishme levizin pajtimit gjache. Elementi, një element që ka bon buj, se femre shqiptare me levizin pajtimit gjache ka depërtu më fut në odën e burë. Vajza tona. Dhe në atë ku, dhe më thonë nuk kanë hu. Si të mos jo në shfaqe publike, si që kanë gjenë ato. Në atë moment me levizin ka depërtu Have, Shala, Mervete, e shoqe tjera, e studentet tjera, e nana tjera, e motra tjera plot, dhe depërtun me depërtu në udhën e burrat dhe me shprej talentin e tyne dhe punën dhe angazhimin e tyne. Kjo është një element shumë i rëndësishëm, dhe elementi tjetër ishte në levizin e pajtimit gjaqën. Në këtë pajtim nuk u përdor pajtimi me kanun, as me shariat. U bë në emën të Zotit, në emën të popullit, pa kushte, pa pagesë, dhe ne si veprimtar asim i marrë me ditje, pasim i hangër bukë në atë familën që ka shkaktu dëmë, pasim i kemi pi kafën asë e familës ka shkaktu dëmë, dhe me thonë, u bo një levize shumë e pasër, shumë e shnosh, pa njolla atërësët që 31 vite, dhe me thonë, këtë levize s'ka mujtë kusht me gjithë një element, dishka që ka qenë e jashtë logikshme, ose e ka dëmtu, ose e ka hupi marrë pajtimi gjasë. Hoxhë Xhevat, këtë bised edhe një kusisht edhe për kontributin e ju që këni dhonë të dytë në këtë levizje, shumë të madhe dhe shumë të rëndësishme për historinë e Kosovës. Ju falenderoj shumë. Në kërqeth edhe një herë dhe në këkëthyje në momente shumë emocionuse, se një në ngjarjet e jetësime e konsideroj si dhurat pasaqme të Zotit dhe të popullit pajtimin e popullit shqiptar. Faktun e mojë, unë i kom qenë 9 vjeqë atëherë ku ka ndodhë të bimit e verat e Lukës, edhe e mbaj mend këta situatë, edhe madhështini këta sajfar në gjarje që ka ndodhë. Ju falenderoj shumë. Falenderoj. Shikues nderuar.